Top Channel përjashton Kiara Tito nga moderimi i Dancing with the Stars, zgjedh Bora Zemanin. Por, kur të ku do të shohim ne Kiara Tito në Top Channel? Në çfar emisioni është përgatitur që ajo të jetë prezantuese? Thuhet se Kiara Tito është vendosur për të zgjedhur moderatore e Daily The Dancing with the Stars, por deri më tani ende nuk kishte asgjë tjetër. Por Bora Zemani është një ndër moderatoret më të dashurat, pëlqyera nga i gjithë publiku shqiptar. Prandaj ajo do të jetë edhe gjatë javës